Si e sheh? Si e sheh gjithë artikulim, gjithë retorik? Në qëse më lejoni përpara, po jo, s'kam në qëse më lejoni përpara, besoj se fillua duke thënë shumë mirë që Vera ka qenë shumë e ngjeshur me aktivitetet politike, sidomos nga ana e Partisë Demokratike dhe kjo është një lajm i mirë për qytetarët shqiptar, që është e vërteta. Partia Demokratike nuk ka marrë pushime, ka qenë prezente në teren nëpërmjet deklaratave dhe kjo është një lajm i mirë për kohën që po vjen dhe për ringritjen e opozitës, cilën ne kemi dëshiruar prej kohës. Për sa i përket çështjes së spionëve edhe ndarjes së opinionit publik shqiptar, ajo që duhet të thënë është që informacionet që kemi deri tani, vetëm mbas të këtyre ne mund të mjeteve ushtarake ose godinave ushtarake pa qenë të shqetësuar, si mund të lëvizin me armë ose me lëndë që janë të rrezikshme për shëndetin, dhe kjo është pra një aspekt, dhe aspekti i dytë është reagimi i shtetit, i cili është katastrofik. Kemi një lloj hiper reagimi nga shteti dhe që tregon që mungon një busull tërësisht ideologjike. Për shkakun kam qenë shumë i shqetësuar kur shoh ministra që flasin për reaktivizime, për plane, ndërkohë që këto janë gjëra që duhet të jenë objekti një studimi të thellë. Duke se një zgjidhje që është dhënë aty për aty për një plan që në fakt ka qenë i menduar më herët, kur ndalemi te reaktivizimi i uzinave dhe prodhimi armëve, u dha ditën e djeshme kur ende nuk dinim se për pikrisht, të ishtë është diçka shumë shqetësuese. Në rast se ka vërtet një plan, qeveria duhet ta përpunojë një kohë të gjatë, duhet ta bisedojë me partnerët sepse jemi një vend i NATO-s dhe jo ta nxjerrin nga kapela si një reagim frikacaku që mbas një rasti konkret shumë shqetësues për vendin. Në këtë rast, dhe qeveria tregon pa përgatitje, tregon një përgatitje të gabuar dhe tregon sikur shkon në të gjitha anët e mundshme duke krijuar një konfuzion, duke ushqyer një konfuzion te qytetarët shqiptar, të cilët nuk kuptojnë më për çfarë po bëhet fjalë këtu. Po bëhet fjalë për një aktivitet spionazhi, po bëhet fjalë për një reaktivitet, nuk jemi të humbur. Dhe kjo është një dëm të madh për opinionin publik shqiptar. Si e parë, në fakt, gjithë mënyrën se si është përcjellë, se unë jam e sigurt që pavarësisht se ke qenë këto ditë në Shqipëri, ke parë dhe mënyrën se si janë trajtuar ngjarje të tilla, qoftë edhe në Francë, ka të rregjur gjithsesi vëmendje negativisht një çështje e tillë ose një disa, duhet të thënë, incidente të tilla, sepse nuk e kemi të qartë ato çfarë ka ndodhur në Polican dhe ka rikthyer edhe njëherë në vëmendje refuzimin e qeverisë shqiptare për të bllokuar hyrjen në shtet azverus, apo jo, përgjatë kësaj kohe, që do duhet ishte parë. Tashmë kemi një lloj konfirmimi që do duhet ishte parë ndryshe ky vendim. Sigurisht Shqipëria në Ballkan kemi një problem i cili nuk është i tanishëm, është i hershëm. Po për shkak se Ballkani Perëndimor është zona e fundit e cila nuk është pjesë e Bashkimit Evropian, në te vijnë përplasen të gjitha fuqitë të cilat tentojnë të influencojnë. Kemi Kinën nëpërmjet investimeve, nëpërmjet dhënieve të borxheve, kemi Turqinë, kemi Rusinë, kemi Amerikën dhe shtet edhe Bashkimin Evropian. Pra nuk është diçka e tanishme influencat që bën. Prandaj neve në qoftë se kemi vendosur, siç shpresojmë dhe siç shpreson Partia Demokratike, që Shqipëria ka një orientim tërësisht europian dhe amerikan, atëherë ne duhet të shohim me një kujdes shumë veçantë reinvestimet, reagimet, veprimet e shtetasve rus në Shqipëri apo dhe më gjerë të shtetit rus në Shqipëri dhe pasojat që ato mund të kenë për destabilizimin e rajonit. Sepse besoj se pak veta mund besojnë se veprimet të tilla të individualisht apo dhe institucionalisht të Rusisë bën në për të mirën e Shqipërisë. Nuk besoj se gjëria beson këtë gjë.